Gjukata e Tiranës caktoi masën e arrestit me burg ndaj 4 të dyshuarve si autor të vrasjes me thik të Marvi Mihalit, pas sherrit për një karikues celulari. Eugen Bitra, i dyshuar si ekzekutori 22 vjeçarit, nuk dha shpjegime për para gjukatës, por avokati i tij Ilir Murati theksoi faktin se ngjarja ndodhi pas një sherri për motive banale. Kushëriri i tij David Bitra dhe dy vëllezrit Credence e Marcel Alla, të dyshuar si bashkëpunëtor në krim, gjithashtu u lan prapa hekurave, por edhe ata preferuan të heshtin. Prokuroria tha se nga hetimet paraprake rezulton se Marvi Mihali dhe një mik i tij i kishin shitur një celular David Bitrait, por nuk i kishin dhënë karikuesin. Për të sqaruar për këtë fakt, ai është takuar me David Bitran dhe mes tyre ka nisur një debat verbal. Në sherrë sipër, David ka thirrur kushëririn e tij Eugenin, i cili ka ardhur bashkë me dy vëllezrit Alla dhe ka goditur për vdekje 22 vjeçarin. I jashtëdyerve të gjykatës, prindrit e dy kushërinjve ngushëlluan familjen e viktimës dhe e kërkuan pajtim me të. Ushllim e familjes Mihali. Do kisha dëshirë mos isha prind i asnjë rasti i kësaj ngjarje. Por jam prind dhe i shpreh keqardhje familjes, nanës, babës atij, gjithë tafrëve të atij. Ne kjo na ka thënë. I tham familjes Mihalit nëpërmjet jush që kalamajt bën një gjë shumë keq. Ne mos bëna si kalamajt. Gjem forca që të reagojmë pozitivisht. Kjo është një ngjarje që s'ka kuptim. Patur kontakt me familje Mihali? Ne nuk kena mundësi të takona. Situata është shumë nxehtë. Falënderit ju që u takona. Po, besoj do të jena në kërkim të gjem një mik përbashkë që të marrë masa që të na orientoje drejt zgjidhjes. Sigur gjithçka ka ndodhur nga një sherrë momentit apo mes djemve ka patur konfliktet më parshme? Po, kur s'kam pas për para konflikte, i sharr, që nuk mund t'i thush sharr, kjo është një hitë gjonë, u kryu nga një karikus lari që dhe ndodhë kjo. Fëmijët janë edhe ato bëbë që në ndodhë i thonë, po, ka ndodhë kjo. Zdi që të thamë për familje Mihali. Ngjarja ku humbi jetën djali vetëm i rekordmenit në atletik Pavlo Mihali ndodhi në zonën e ish stadiumit Dinamo në Tiranë 3 net më parë. Të dyshuarit u vunë pranga pak orë më vonë dhe i than policisë se thikën me të cilën goditën Marvin e hodhën në lumin e lanës. Kërkimet e policisë nuk dhanë rezultat, pasi thika e krimit nuk është gjetur ende.